I zgjedhur në mesin e muajit nëntor si dekan I ri I Fakultetit Ekonomik në Universitetin e Vlorës Ismail Qemali, Florian Miti thot se detyra e re është një përgjegjësi e madhe për të që shkon përtej drejtimit të një fakulteti. Pse të jesh dekan I Fakultetit Ekonomisë, ka në thelb të saj një përgjegjësi e cila shkon përtej drejtimit të fakultetit. Dhe në këtë aspekt drejtuesi I Fakultetit Ekonomisë jo vetëm është përfaqësues I këtij fakulteti, por në radhë të parë ka për detyrë edhe përgatitjen e studentëve, të cilët nesër do të jenë edhe profesionistët më të mirë në treg. Miti thekson se objektivat kryesorë të tij do të jenë rritja e cilësisë së mësimdhënies. Zhvillimi teknologjik mbetet sfida kryesore që do të përshtatet edhe me tregun e punës. Së pari do të jetë rritja e cilësisë mësimdhënies dhe këtu do të shikojmë hyrjen e programeve të reja, do të shikojmë se si studentët do të përshtaten me teknologjitë e reja, e cila do të kërkojë edhe një përmirësim të metodave të mësimdhënies, por gjithashtu ne do të shikojmë edhe mundësitë të tjera eksplorimi të mësimdhënies, sepse ajo që do të jetë sfida e universiteteve të ardhshme është pikërisht zhvillimi I ri teknologjik dhe në këtë kontekst universitetet do të përshtaten me tregun e ri të punës, me teknologjinë e re, me atë që quhet sot teknologjia, revolucioni teknologji 4.0 dhe përshtatja e universiteteve dhe kalimi I tyre në këtë lloj teknologjie. Universiteti 4.0 do të jetë universiteti I ardhmes, I cili do të ndërthurë mësimdhënien me teknologjinë e re, me inteligjencën artificiale, me automatizimin e proceseve e kështu me radhë. Promovimi I Universitetit të Vlorës Ismail Qemali nëpërmjet një fushate të gjerë mediatike ka sjellë rritje të numrit të studentëve edhe në Fakultetin Ekonomik, nënvizon dekani Miti. Në fakt Ermal, ju jeni dëshmitar të një fushate të gjerë mediatike për sa I përket promocionit të degëve të Fakultetit të Ekonomisë dhe në fakt kemi arritur në një rritje shifrash me pothuajse 25% në disa prej degëve kryesore të nivelit bachelor, ku përmendim këtu financën, kontabilitetin, ekonomiksin dhe administrim biznesin. Ajo që është risi dhe që është diçka akoma edhe më surprizuese për ne është niveli I shtuar I studentëve në nivel master dhe këtu kemi disa mastera të cilat për sa I përket për shembull regjistrimeve të tyre, kuotat brenda vendit janë edhe të ezauruara. Përmendim këtu masterin në financë, masterin në ekonomiks dhe masterin në administrim publik. Fakulteti Ekonomik vjen me 2 programe të reja në Departamentin e Biznesit që janë tepër të kërkuara në tregun e punës. Departamenti I Biznesit ka çelur 2 programe të reja studimi. I pari është diploma 2 vjeçare në operator turistik, e cila në fakt ka një potencial shumë të madh për të pasur student, duke u ofruar dhe studentëve një diplomë e cila ndoshta për shkak të VKM-s dhe pragut të mesatares nuk arrihet që të kapet nga studentët pjesa e bachelorit, atëherë për studentët të cilët kanë këtë prag më të ulët, është një opsion shumë I mirë për të vazhduar studimet e tyre. Gjithashtu kemi dhe masterin shkencor në marketingun digital, I cili kërkon më shumë interes nga ana e studentëve, pikërisht për arsye sepse tregjet po bëhen gjithmonë më globale, bizneset po shkojnë gjithmonë më shumë drejt tregtisë online, ndaj edhe kërkesa globale për këta lloj ekspertësh është gjithmonë në rritje. Kështu që kërkon edhe ky një interes të veçantë për të parë, për të vlerësuar nga ana e studentit në të ardhmen e tyre.